A janë mirë, as janë, a janë mirë, kur do me prish një lojë. Okej, vazhdojmë me Nuk doja me prish lojë, se unë nuk e dija që Getoari, kishte intervistë. Alba, vazhdojmë me Getoar. Ani, get, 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 get. Lutem, për situatat që kanë ndodhur sot flasim. Po ne, Do të thonë tash Kemi kohë. fokusohemi te pyetjet që na kanë prezantuar. Hajde, get. Geto, nëse do një lexoj pyetjen prapa. Unë besoj që s'ka lojtar pis këtu në këtë shtëpi, besoj ka vetëm lojtar, se cili në mënyrën e vet e lu lojën. Do me emocione, do me dashuri, do me konflikte, do me folje mas shpine, se cili e lun lojën e vet, do me qetësi, do me. Do me thonë, ka lojtar, ndoshta nuk janë kështu të vërtet jetën e përgjithshme, po kanë ardhur me lujt, edhe me lujt deri në fund. Amo loja, si loja duket e pist. E, ke... Pa. Ke vesh të te orta. Ke moment. Besoj që një momentin kur është kur shkon shumë larg dhe vëlla merr e shef dhe na tregon budin. Për shembull, ajo, Ama tani ti e pyet si këtu apo është Klodi? Klod, mbaje rregullin pak. O, fal, se dhe Klodi han, është gjynah, do të hajë edhe Ke pyetja normalisht. te produksioni kur e shoh ti. O, pri, që po e pyet? A të do ke Hajde, pis? Alba. Nuk mund ta përdor fjalën Ke mungesë pis, respektit sepse këtu ndaj. jemi të gjithë njerëz që kemi një jetë për jashta. Ama pyetja dhe kështu. A ka mundësi pak respekt Po, more? për opinionin tim? Po vetëm. Opinionin e Albës. Për mendimin tim, Se na krejt nuk mund ta përdor atë fjalë, për arsye se unë ju kam thënë disa personave dhe këtu po e përdor rastin për të mirën, për ta thënë që një gjë që e di shumë mirë që na shkon të gjithë banorëve që ndodhemi në këtë shtëpi, është që të gjithë ne e kemi një të vërtetë të përbashkët, që jemi persona që luftën e jetës dhe rrugët e jetës po i çajmë vetë dhe po mundohemi me mishë me shpirt, pa kemi ardhur këtu në këtë pikë. Alba, jemi Dhe diku. në Ore, këtë moment, ore përgjigju pyetjes, shumë. dhe për atë arsye, Alba, je të dalë jashtë temës. jo, kjo është mënyra si e logjikoj unë gjojën. Është pyetje shumë e shkurtë, Dhe shumë për e- atë arsye, a ka Quick mundësi answer, pak please. respekt për opinionin tim? Absolutisht po jetë zgjat tepër. Kemi Je 15 pyetje. prezantues, të lutem më respekto mua si absolutisht. e intervistuar nga ana jote. Po, siç na respektove. Dhe nuk mund të quaj fjalën pis, sepse nuk mund të ofendoj lojën e dikujt, sepse përmjet ofendimit lojës, ofendoj karakterin, po këtu asnjë karakter nuk është i keq, asnjë shpirt nuk është i keq, janë thjesht njerëz që mundohen të luftojnë. A bëjnë gabime, a s'bëjnë gabime, është muhabet tjetër. Po kjo ngelet për të Të nxilla të reflektuar nga mbuluar. ata vetë personalisht me kalimin e momenteve. Do një mi thonë ndonjë gjë? Jo. I can't, s'mundem me hongër shumë. Tani ka nevojë Unë s'm të mund me për e kuptove the question, po me shkru Jo, ka bëja pyetjen në Okay, anglisht. the question is, Faleminderit. who do you think is playing the worst, not fair game and what's the reason behind it? Oh, okay, unë.